një presion ndërkombëtar kur në momentume të caktuara ata janë pra kongulës për ta quar qeverin drejt një marveshe finale, si që është rasti fundi pra që ju për... Kjo është, kjo e që ne e qëjmë, jena në rathona treja, pas takimit gushtit, po krijohet një momentum i ri për një marveshe gjithë përfshirëse, kur i ministri Kosovës e ka nxjerrë një platformë 6 pikësh, para ndërmjetësve ndërkombëtar dhe para negociatorit sërb. A janë të pranueshme ato për LDK-n, ato pika? Të marrë vesh. Janë çështje që lidhen me Kosovën, në këto treja. Po kapitoj, 6 kapitoj, për cilët ne u njoftuam dje. Pas takimit të Bruxelles, mos harroni gjithmonë se njoftu të tjerët para se më njoftuan ne, qytetarët e Kosovës dhe Kuvendi i Republikës së Kosovës. Sidoqoftë, kjo strategjia që ka zgjedhur kryeministri me punu dhe ne nuk mund ta ndryshojmë. Ata 6 kapitoj janë çështjet që duhet palet më parafru. A do t'jenë 9 kapitoj, a do t'jenë 11 kapitoj, a 7 kapitoj e çështjet që negociatorët në bisedime do t'arrin me i parafru, sepse do t'shkrijnë një dokument për bashkët. Do t'jetë një dokument edhe nga pala sërbe. Do t'jetë sigurisht edhe një shkrijnë eventuale e temave, le teme, problemeve t'hapuna. Dhe do të arrijet në një dokument i cili në fund duhet pranohet nga palët. Ose, sikur që ka ndonë rastet tjera, njëra palë, kur ne ka pranon, mund të jemi një situatë mere ose leje. Pra, një situatë kur duhet... Që partner të ndërkomtar të thonë që kjo është ajo që ne ofrojmë, take it or leave it. Mos arra në asë njerë që procesit si cila si do që parashirë më përfundu, fillimi i këti procesin varën nga vullneti palëve. Nëse palët nuk kanë vullnet, me shty që është prepara, ndërmjetës ndërkombëtarë nuk detyrojnë. Është një mobilizim i shërbave në veçanti edhe i BE-s, është një angazhim i madh i ekipeve tyre, edhe i shteteve partnerit Kosovë, për shembull Gjermania, është të këmgull me çdo kush të arrit një marveshje. Britanest, dhe shtetet që kanë rol, jo vetëm BE, po kanë rol në jetën globale.